Faleminderit Ilir, faleminderit gjithëve. Para se të filloj, dua t'ja kujtoj të gjithëve se si dje Sali Berisha e ktheu, e shëndroi më saktë, dhunoi ditën e demokracisë, duke i detyruar buxhetorët, punonjësit e shtetit, studentët, mjekët, infermierët, duke i detyruar të gjithë të shkonin me dhunë në mitingun e tij në Tiranë. Ndërkohë, tani Saliu kudo është, duke na parë, e sigurt është duke na parë diku, ta mësoj se këtu nga Korça, në këtë sallë, pjesëmarrja juaj është shembulli më i mirë i lirisë dhe i vullnetit për ndryshuar dhe për rilindur Shqipërinë 23 qershor me Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. Dhe bën mirë ta shohim mirë këtë. Tani në fakt, cili prej jush në këto kohët e fundit nuk është tronditur nga krimet që kanë ndodhur, nga ngjarjet makabre që na kanë dëgjuar e na kanë parë syt. Na lëm pagoj krime skandaloze, cilat kur duket se i harrojmë, shpejt na vinë tjera akoma më makabre dhe më skandaloze. Sepse krimi sot është më trim. Është më trim se sa shteti. Ka më guxim se sa policia. Është më përpara se sa gjithë shteti që duhet garantoj siguri dhe qetësi për qytetarët. Sot në shumicë zermuse janë qytetarët që kanë frikë varfrin, kanë frikë papunësin, kanë frikë analfabetizmin. Ndërkohë që në shumicë zermuse janë qytetarët që kanë frikë për fëmijë në shkollë, që kanë frikë në rrugë, kanë frikë për sipërmarrjen, për biznesin, kanë frikë dhe komshiun agresiv apo manjak ndonjëherë, kanë frikë gjithçka. Ndërkohë që nuk besoj është bindja e një pakice, po është bindja e shumicës dërmuesve të qytetarëve. Duket sikur gjëja më e fundit prej cilës mund të ketë frikë njeriu është forca e ligjit, është shteti, është policia e shtetit. Në këto 8 vite qeverisje, qytetarët janë shumë fish më të pasigurt në jetën e tyre, në pronën e tyre. Sepse në këto 8 vjet, krimi është rritur me hapa galopant, në shifra alarmante si kur më parë. Shqiptarët sot vriten në rrugë, vriten në shkollë, vriten në punë, në shtëpi, ditën, natën, në qytet, në fshat. Të rinjt theren shkollave. Dikur pse më shef, pse të pash, sot pse më bëre like në Facebook, pse i bëre atij, pse s'më bëre mua. Vriten kudo. Ndërkohë që policia e shtetit është kthyer në agjenci mortore për punonjësit e saj dhe në ngushëllim për qytetarët. Vret varfria sot. Vret pabarazia sociale, ekonomike. Rënimi i arsimit dhe groba e papunësisë. Si që vet ineficienca e policisë shtetit, mediokriteti dhe abuzimin dhe tyrë, trathia e prorve që ditën duket sikur bëjmë punë e shtetit, ndërko natën bëjmë punë të krimit, vret militantizmin policinë e shtetit, vret korupcionin policinë e shtetit. Gjitha bashkë, në përfundim të këtyre 8 viteve të Saliut, kam prodhuar Shqiprinë e pasigur që ne jetojmë sot. Kupola e policisë shtetit drejtohet nga një minister mediokër nga koka deri te këmbët. Ndërkohë që militantët që kanë mbushur zyrat e policisë, bëjnë bizneset e tyre private, bëjnë lidhjet me krimin, dhe pasaj dalin në televizor herë ngërdheshur në ato drekat dhe darkat dhe gostit me të akuzuarit e tyre për vepra penale, dhe pasaj dalin prapë në televizor herë për të mbajtur zi për oficerët që vrasin miqtë e tyre nëpër tavolina, apo herë për të bërë sikur po luftojnë krimin. Dora e krimit që sot bashkë me kupolin e shtetit, nga njëra anë mban lugën e vjedhjes, dhe nga ana tjetër tërheq këmbën për qytetarët dhe për policët e ndershëm. Dy ngjarjet e fundit, vrasja e komisar Lamajt në Tiranë, na tregoi se si tradhtia e kupolës drejtuese të policisë së shtetit mund t'i marrë jetën dhe policëve të ndershëm, cilët në përballjen e tyre me krimin kanë kundër jo vetëm elementët e botës krimit, por kanë kundër dhe eprorët e tyre. Dhe ndërkohë, nga ana tjetër, skandali ose ngjarja makabre që dëgjuam me manjakun në Tiranë, që na tregoi më së miri dhe na e shpalli në fytyrë se si e gjithë struktura e shtetit, e gjithë zinxhiri i institucioneve shtetërore, jo vetëm policia e shtetit, falimentuan për të ndaluar një person me karakteristika të tilla i cili la pas dhunë nda një fëmije dhe një tjetër të masakruar. Ndërkohë,
kryeministri bën gallatën e tij publike. Keni dëgjuar sa herë thot? Trafik ndet, moratorium, ndalojmë skafet. Aksident në autostradë, një policë një kilometër kishte zgjidhjen e tij. Aksidente në qytet, të bllokojmë motocikletat. Apo, siç tha dhe në rastin e fundit, të sterilizojmë manjakët. Edhe doktor Adhamudi doja kishte zili zgjidhjen që dha. Ne jemi të bindur dhe të vendosur. Jemi të angazhuar që këtë situatë do të ndryshojmë në mënyrë radikale brenda një kohe rekord. Për ne ku ka një kriminal, ku ka një shkelës ligji, ka një hallk shtetërore në mos një, minimumi një, apo akoma më shumë, që kanë falimentuar për të ndërtuar një qytetar të mirë. Për ne jeta juaj, jeta e qytetarëve kudo qofshin është e shenjtë. Për ne prona juaj, prona e qytetarëve kudo qofshin është e shenjtë. Ndaj Partia Socialiste angazhohet që pas 23 qershorit, brenda 300 ditëve dhe ky është angazhimi ym solen, ta kthejmë policinë e shtetit në detyrë, të rilindim policinë e shtetit për të mbrojtur jetën dhe pronën e qytetarëve në çdo cep Shqipërisë. Ne do të garantojmë ligjshmërinë ushtrimit të detyrës së çdo punonjësit policisë, duke filluar nga e prorët dhe duke mbaruar te polici më i thjeshtë, në mënyrë që polici, oficeri policisë, të jetë shëmbull në ushtrimin e detyrës, por jo vetëm në detyrë gjatë orarit zyrtar, por edhe në jetën e tij private, në mënyrë që mos ketë policë që dali mbi ligjin, ka përcej ligjin, apo akoma më keq shkeli ligjin. Ne do të rikthejmë transparencën në funksionimin e policisë shtetit, dhe publiku do jetë elementi kryesor për policimin komunitet, në mënyrë që pjesëmarrja e publikut dhe kontrolli i publikut në funksionin dhe ushtrimin e detyrës së policisë shtetit të jetë thelbësor dhe kryesor në funksion. Ne do të reformojmë strukturën dhe organikën e policisë shtetit, duke pasur parasysh tendencat e kriminalitetit, duke pasur parasysh lëvizjet demografike, duke pasur parasysh potencialin e elementëve kriminal, por mbi të gjitha duke përcaktuar përgjegjësi konkrete për çdo hall të zinxhirit policisë shtetit, në mënyrë që në radh të parë masim eficiencën dhe në radh të dytë llogaridhënien e oficerëve të policisë dhe të policisë shtetit ndaj qytetarëve. Parimi një shtet një polici është thelbësor për ne dhe do të jetë shtrati për të riorganizuar dhe koordinuar çdo hallk ligj zbatuese, në mënyrë që mos ndodh më që krimi të marr rrugët dhe të mbizotrojnë rrugë derisa agjencitë ndryshme, policia e shtetit zgjidhi lojën e ka kush e ka. Nga ana tjetër, policia e shtetit do riorganizohet duke u çliruar nga burokratizimi, nga drejtorët që ngatrojnë njëri tjetrin, që urdhrojnë njëri tjetrin dhe pastaj në fund ditës askush nuk di kush urdhroi dhe kush zbaton urdhrin e kujt. Ne do të themelojmë byron kombëtare të hetimit si një njësi e specializuar që do të përqendroj funksionet themelore të policisë shtetit, ndërkohë që shërbimi i kontrollit brendshëm do të ketë një instrument për ligjshmërinë e ushtrimit detyrës në polici. Ne do të garantojmë nga pikpamja financiare punonjësit e policisë shtetit, duke rritur rrogat. Dhe angazhimi ynë pas 23 qershorit është fiks dhe i sakt. Brenda mandatit tonë të parë, ne do të sigurojmë që inspektori policisë do të paguhet 570.000 lekë dhe për të shkuar me radhë deri te drejtori i përgjithshëm i policisë që do të paguhet 1.470.000 lekë për të prerë rrugën çdo lidhje korruptive ndërmjet policisë shtetit dhe kujdo tjetër. Me për ulje për gjithë policët e vrarë në detyrë, ne angazhohemi që pas 23 qershorit, të gjitha familjeve, strehimin e gjitha familjeve të policëve të rënë në detyrë, punësimin e gjitha grave të policëve të rënë në detyrë, dhe arsimimin e gjithë fëmijëve jetim të policëve të rënë në detyrë, pas 23 qershorit brenda mandatit tonë të parë. Ne do të përcaktojmë një sistem karriere dhe gradash që i përgjigjet formimit profesional, aftësisë, devotshmërisë ndaj ligjit dhe publikut. Pas 23 qershorit ne do të mbështesim profesionistët në policinë e shtetit, duke hequr nga zyrat militantët që sot kanë mbushur zyrat e policisë dhe duke i hapur rrugë profesionistëve dhe atyre që në thelb të punës tyre në policinë e shtetit kanë përkushtimin ndaj publikun, zbatimin e ligjit, meritokracinë dhe profesionalizmin. Pas 23 qershorit ne do të rikthejmë policinë e shtetit në një institucion shëmbullor që reflekton mbi të gjitha fytyrën e një shoqërie të hapur, demokratike dhe që ndihmon, asiston dhe i kurajon qytetarët që të respektojnë ligjin.
Për ne krimi nuk ka ngjyrë politike, nuk ka imunitet politik, nuk ka imunitet financiar, nuk ka imunitet personal apo konjunktural. Për ne nuk ka pandëshkueshmëri. Ndaj do bëjmë çështë e mundur, që ashtu si që jeta juaj dhe prona juaj, është e shenjë për ne, të garantojmë që pas 23 qershorit ligjit vlej një lloj për gjithë dhe mos ketë për pushtetar, zyrtar, familjar apo sekser që të gëzojë imunitet posaçëm nga ligji, përveç imunitetit që garanton ligji për çdo qytetar. Duke i kujtuar këtu kujdo shkelsi, ata në zyrat e shtetit më të parët. Se ne do fillojmë duke rivendosur drejtësinë pas 23 qershorit, duke nxjerrë para ligjit cilin do, zyrtar, qeveritar, familjar, sekser, cili do qoftë ai, që gjatë këtyre kohërave ka abuzuar me pasurinë publike të shqiptarëve dhe duke synuar rikthimin e pasurisë që kanë përfituar kudo e paçi fshehur për qytetarët dhe për publikun. Pas 23 qershorit ne do rilindim policinë e shtetit. Pas 23 qershorit ne do rilindim shtetin shqiptar bashkë me ju, bashkë me Partinë Socialiste, bashkë me Edi Ramën, natyrisht, si thotë dhe doktora Adamudi, duke kryer smundjen. Faleminderit.